Atëherë kur mendoj se Yevgeni Prigozhin ishte sistemuar në Bielorusi pas grushtit të dështuar të shtetit ndaj Moskës dhe faljes se Vladimir Putin i bëri, lideri i grupit Wagner është rishfaqur me një video nga Afrika. Shefi i mercenarëve publikoi një video në kanalin në Telegram të grupit Wagner, duke thënë se janë duke punuar në temperatura 50 gradë Celsius në Afrikë për ta bërë Rusinë të madhe. Pun, temperatura plus 50 gradë Celsius, gjithçka ashtu siç na pëlqen, dëgjohet të thotë ish kuzhinieri Putin, teksa shfaqet me veshje ushtarake në videon e dytë të xhiruar pas kryengritjes së dështuar. Ushtarët po kryejnë aktivitete zbulimi dhe kërkimore për ta bërë Rusinë edhe më të madhe në çdo kontinent dhe Afrikën edhe më të lirë. Drejtësi dhe lumturi për popujt afrikan, po kryejmë detyrat që na janë ngarkuar dhe që kemi premtuar se do t'i kryejmë, shton ai. Deklaratën e liderit të mercenarëve e pasoi edhe me një thirrje për vendet afrikane në kanalin në Telegram të Wagner, shoqëruar me një hartë të kontinentit me flamujt të gjitha kombeve. Nëse keni nevojë për stabilitet dhe siguri, na kontaktoni, ishte mesazhi që shkruhej.